Ekspertët tregojnë gabimet që përkeqësojnë matjen e tensionit të gjakut. Ekspertët e sëmundjeve të zemrës paralajmërojnë se procesi matjes së tensionit të gjakut duhet trajtuar me seriozitet. Sipas tyre, edhe se një lëvizje e gabuar mund të përkeqësojë treguesit e tensionit, ata thonë se tensioni duhet matur në heshtje të plotë. E folura gjatë matjes mund të rrisë treguesit e tensionit të gjakut. E njëjta gjë vlen nëse keni fryrje stomaku dhe barku, ose nëse mbani këmbët të kryqëzuara, thot shoqata amerikane e zemrës. Sipas ekspertëve, njohuria mbi matjen e saktë të tensionit të gjakut në kushtet e shtëpisë mund t'ju ndihmojë të menaxhoni tensionin e gjakut. Për më tepër, duke patur në konsiderat gabimet, ju mund të shmangni ndryshime të panevojshme në medikamentet kundër tensionit të gjakut. Studime të shumta kanë identifikuar gabimet që mund të tjetërsojnë të dhënat përfundimtare të matjes së tensionit të gjakut. Si bëhet matja e saktë e tensionit të gjakut? Nëse keni pirë shumë lëngje dhe keni fryrje barku, atëherë treguesit e tensionit të gjakut do të jenë më lartë se normalja. Për para matjes së tensionit të gjakut, sigurohuni të jeni të ullur drejt me shpinën e mbështetur dhe këmbët në tokë. Nëse nuk e bëni këtë, treguesit e tensionit do të jenë më të lartë. Sipas të dhënave, ekspertët rekomandojnë të uleni në një karige me shpinën të mbështetur. Këmbët duhet jenë të vendosura mirë në dysheme. Kryqëzimi i këmbëve rrit treguesit e tensionit të gjakut më shumë se 2 pikë. Gjatë matjes duhet të siguroheni që krahët nuk varen lirshëm poshtë. Në të kundër, treguesit e tensionit do të jenë disa pika më të larta se niveli sakt. Krahu që mban matësin duhet mbështetur në një mënyrë të tillë që të jetë në nivel me zemrën. Nëse matësin e vendosin mbi rroba, atëherë treguesit e tensionit do të jenë disa pika më të larta. Matësi duhet vendosur mbi lëkur që të japë të dhënat e sakta. E folura gjithashtu, rrit nivelin e tensionit të matur të gjakut. Gjatë matjes qëndroni në heshtje.